Pas projekti të tramvajt, bashkja e Tiranës është gati të vërë në jetë një tjetër projekt madhor të cilin Zoti Basha e premtoi që në fushatën e tij elektorale për bashkinë, atë të stacionit multimodal. Jam shumë i lumtur sot që ky prezantim një ditë para se të shkojë për miratim Këshillit Bashkiak të qytetit të Tiranës, koincidon pikërisht me këtë atmosferë pozitive të lajmit shumë pritur të statusit, sepse në vetvete ky projekt nuk është asgjë më pak, por dhe asgjë më shumë, se sa jetësimi një standardi europian për mbusha një premtimi për një Tiran moderne dhe europiane. Tirana nuk ka stacion autobusësh, s'ka terminal autobusësh. Ky projekt, ky vizion, pjesë e programit tonë Tiranës moderne dhe europiane, nuk mund priste. Nuk mund priste asë një sekund vetme. Por përse duhet stacioni multimodal? Kjo gjendje e sotme ka shkaqe kryesore rëndimin e trafikut, zënjen e hapësirave të parkimit, si dhe mos ofrimin asnjë lloj shërbimi të nevojshëm për udhëtarët. Terminali multimodal bën të mundur shërbimin fillimisht për 60.000 pasagjer, me 5 platforma treni dhe 3 platforma tramvaj, nga hyrja e qytetit deri tek sheshi Nën Tereza. Do të ketë 340 vend parkime, për të shërbyer 220.000 pasagjerve në kapacitet maksimal të parashikuar deri në vitin 2035. Ekspertët e shëndetësisë dhe ata të mjedisit kanë vlerësuar se vetëm nga gjendja aktuale e trafikut shënohet një ndotje e rrezikshme për shëndetin e qytetarëve. Ndërsa për vlerën financiare, bashkia bën të ditur se kostoja është 41 milion euro, ku përveç donatorëve dhe buxhetit të Bashkisë së Tiranës, duhet edhe OK qeverisë.